Hapat e parë për skulpturën, kontakti i parë ka qenë profesor Ferit Kola, cilin gjenë rastin me falenderu për pasionin dhe nivelin e mësimdhënies. Ndërsa skulpturat e para të mia kanë qenë disa gdhenje në shkumsa që përdoreshin mësuesit për me na shkruan tabel. Të kam bërë portrete të vogla, cilat i kujtoj herë me nostalgji. Ndërsa kontaktet e para me gurin unë i kam qysh herë në shkollën e mesme, janë mjaft modeste, në udhëheqjen e profesor Feritit, ndërsa perfeksionimi jem në gur gdhenje edhe në skulpturën e gurit të mërmerit është bërë nga viti 2000 deri në vitin 2009, kohën në të cilën punova në Itali, kryesisht në Toskanë, Prato, Firenze. Edhe aty kam pas të kontakt të vazhdueshëm sepse ka qenë pjesë e punës teme me një kontratë që unë punosha 8 orë në ditë, 9 orë në ditë në varësi të ditëve të punës me skulpturën e mërmerit, granitit, të gurit e tjerë. Si eksperiencë është mjaft e bukur, por kjo është e bazuar në shkollën tonë, në shkollën shqiptare, sepse bazat e skulpturës bajnë që mu hellë më me kërku dhe më tepër pjesën e materialeve, kam eksploruar në ceramik, kam eksploruar shumë në dru, për udhëheqjen e profesorëve tonë në shkollë të mesme dhe në shkollë të lartë, që kena pas një program të mirë detajuar për skulpturën monumentale dhe gdhenjen e drunit e të gurit. Por sikur mos ishte kjo bazë e shnojshme e formimit të shkollës shqiptare, unë nuk do të kalosha në nivelin e skulpturës në gur edhe në mërmer. Skulptura në gur e në mërmer është ndarë në dy mënyra të ndryshme, është gjinia gurgdhenësit ose metodat e gurgdhenjes, të cilat mund bëhen edhe në mënyrë mjeshtërore, por kena edhe niveli tjetër që është nivel më i lartë, në të cilin mendoj që është edhe shqipënja, që është gdhenja e gurit me destinacion skulpturën. Gurgdhenja ka të bëjnë më tepër me elementet dekorative që mund të jenë puse, mund të jenë frize, mund të jenë kapitele, mund të jenë oxhak, edhe oxhak mund të kalojë në nivel tjetër, nivel skulpturit. Ndërsa skulptura është shumë e gjanme, sepse në realizimin bocet dhe nga bocetit përkthehet në gjuhën e gurit, si më thonë, në gjuhën e mërmerit e tjerë. Do të kalojnë nga skulpturë në bocet, në skulpturë monumentale ose në realizim në gur. Për sa i përket trashëgimisë tonë kulturore, mendoj që ne kena një farë bazë në trashëgimin e gdhenjes gurit. Është më tepër gdhenja e gurit se sa skulptura me fill. Gjatë kohëve të mëhershme ne gjejmë treva të caktuara të cilat e gdhenin gurin mjaft mirë në mënyrë artizanale, por ja vlen me thënë që potenciali i asaj që është arti figurativ edhe gdhenja e gurit në Shqipëri është shumë e madhe, sepse Shqipëria ka gur shumë të bukur, shumë prej tyre unë i kam eksploruar, shumë prej tyre unë i kam punuar qoftë për skulptura me një koncept të caktuar për ekspozim ose për kënaqësinë time personale, qoftë edhe skulptura që kanë të bëjnë me porositë ndryshme ose me elemente që kanë lidhje me identitetin tonë, siç është objekti në fjalë. Mendoj që me shkollat profesionale që kena, se Shqipëria ka shumë shkollat mesme artistike, mendoj që drejtimi i gurit po të lidhet mirë tregu i gurgdhenjes, tregu i mësimdhënies edhe potenciali i gurëve shqiptarë, sepse kena kjo është guri i Vlonës, kena gur të Skraparit, unë kam punu gur të Taraboshit që është gur gëlqëror, por është mjaft solid edhe produkti del shumë i bukur. Kena edhe lloj travertinesh të ndryshëm nga jugu i Shqipërisë. Domethënë, potencialet, ka një gur shumë bukur të marra, potencialet për gdhenjen e gurit edhe punimin artistik të gurit Shqipëria i ka të pafundme. Kështu që mund të ishte edhe një treg mjaft interesant edhe për brezat e ri që dojnë punën artistike dhe punën artizanale. Kjo është një punë me një destinacion në Malzi, nga shqiptarët e Malit Zi, cilët po kërkoshin me gjetë diçka që ka lidhje
me identitetin kombëtar, edhe më rrit në disa etapa, më rrit në këtë përfundim. Ishte ndoshta edhe nxitja jeme, ose eksplorimi jemi më hershëm, që unë e kam dizenjuar dhe e kam ndërtu disa herë këtë shqipojën shqiptare, në format e ndryshme artistike, dhe mezi shprita që të vite një porosi ose një propozim i tillë, edhe aty unë u morra shumë me pjesën e ndërtimit të elementit, jam bazuar tek shqipoja bazike, po themi, tek shqipoja sa më e hershme, që nga shpallja e pavarësisë edhe më herët, e cila është në pozicion mbrojtjet edhe i ka e hershme, i ka edhe krahët poshtë, më intrigoi sepse janë të zbuluara disa freske në të cilat pasion, janë freske arkaike, por unë aty gjeta një lloj frymëzimit për me zhvillu veprën time. Mendoj që ajo që kam pas piknisje në fillim është realizuar mjaft mirë, pavarësisht se shpeshherë arti metet në ëndrat tona dhe ajo që realizojmë për ëndrave tona nuk është ai 100%, por mendoj që deri diku unë e kam realizuar objektivin tim që kisha në lidhje me objektin fjalë. Kjo është pyetje pak e komplekse sepse produkti i skicimi i hershëm unë jam marrë para një 3-14 vjetëve, do të jap disa vizatime që jam marrë shumë me shqipojën, e kam zbërthuar në disa forma. Ajo është një etapë e zauruar shumë herët, ndërsa realizimi i veprës në fjalë kam një 4 muaj që punoj kur kam pushim shtunë dile për festa, mund të kem një muaj e gjysmë, 2 muaj punë të rregullt me orë të plota ditore që më rrit në këtë përfundim. Ndoshta po ta merrsha pak më lehtë, ndoshta kisha realizuar më shpejt, por është pak edhe aja, si më thonë, aja kanë mulja eme që unë të kapi çdo detaj ta kuroj deri në perfeksion sa mundem me dhënën. Pjesa më e vështirë është pjesa e realizimit fillestar, kur fillohet të hiqen volumet e mëdha, sepse duhet të programohet në çdo detaj se ku kanë me ardhë elemente të tjera, si me kanë të ndërtuar një projekt, që ti do të fillosh me bë pjesën e sheshimit të territorit, edhe do të mendosh edhe si ka me dal koka dhe syni, në mënyrë që çdo gjë të rekordohet në atë formë që mos të thyhet asnjë cep i asaj që do të jetë vepra e ardhshme. Fillimi është më i vështirë, edhe në fund është edhe pjesa e detajeve, që aty ka shumë kënaqësi, sepse detajet janë pjesa më e bukur e punës, sepse janë ata që të napin kënaqësinë finale, por edhe është shumë e vështirë sepse ti do të respektosh konceptin me të cilin ke ndërtuar punën. Këta janë dy elementë më, fillimi dhe fundi, si thonë, janë elementë më vështira. Tash po flasim, unë nuk e mendoj më që mund të humasin arti tradicional, sepse shumë njerëz janë kthy të shkuarës tonë edhe asaj që jena tradicionale. Kjo është e bazuar edhe në interesin e shtumë nga të hujt edhe nga turizmi. Edhe mendoj që kjo gjë i ka bërë me u ftyllu njerëzit edhe me hek kompleksin e inferioritetit, po them në thojza, që mund të kenë pas shumë shqiptar për trashëgimin edhe traditën tonë. Kjo gjë është tu rikthyer sepse shohim shpeshherë që njerëzit janë të kërkuar gjanat që i kanë pas në përshpia, i kanë rikthyer disa objekte që mund t'i kenë përdorur gjyshat e stërgjyshat e baballarët tonë. Edhe kjo gjë shumë e mirë se na kujton ne si ajo që ne e kena traditë, edhe që është e jona, e trashëguar me brezbrazberit, është një gjë që duhet mu rujt dhe mu trashëguar te brezat e tjerë sepse është identiteti jonë. Mendoj që interesi nuk është i duhuni për një arsye, flas për skulpturën edhe gdhënien e gurit. Zhvillimet të freskët, zhvillimet e inteligjencës artificiale ja kanë thjeshtuar punën një publikut shumë gjanë dhe ja kanë vështirësuar punën profesionistave në pjesën e arteve figurative. Kjo është një problem veti. Ndërsa te pjesa tjetër është një punë që dën shumë mund edhe dën me kushtu jetën, thamon. Dën me kushtu shumë ditë tana, muajt tana, orë tana që më rrit një farë nivelit. Mendoj që kjo është punë për njerëz profesionista edhe që baza është pasioni, po s'pate pak pasion nuk është.
kam projekte tjera, po tjetër. Për mua simbol kombëtar është edhe një element që mund me kenë një objekt që e kam eksploruar shumë herë, një objekt i liçenit Shkodrës, që unë e kam kthyer në simbolik. Për mua është edhe një tipologji e shqiptarus që unë kam krijuar, një tipologji e një figure që mund të ishte si mund të jetë centaur ose minotaur. Domthonë unë vazhdimisht merrem me simbolikat tona, por të përkthyme në gjuhën që unë mendoj që mund të jetë edhe artistike, edhe si më hanë efikase, edhe pak ngacmuese edhe për bashkëdhetarët e mi. Unë kisha thënë që në rast se nuk është pasioni i duhun, edhe në rast se nuk është edhe aja, në rast se nuk janë edhe orët e duhuna, që duhet i kushtohen më mirë, është si më me e kalu thjesht një eksplorim të qastit, sepse mendoj që është punë e vështirë, nuk ka punë e kollajt.